Dy aktorët e preferuar të shqiptarve, protagonistët e Dashurie Ndaluar, bëhen bashk pas 11 vitesh. Kush do të jetë seriali i ri i tyre? Dy aktorët e preferuar mes shqiptarve që më parë kanë luajtur në serialin Dashurie Ndaluar janë bërë sërish bashk pas 11 vitesh. Dashurie Ndaluar ka qenë një nga telenovelat më të ndjekura në Shqipëri në kohën kur transmetohej në ekranet tona para më shumë se një dekade. Por edhe për shkak të dy aktorëve protagonist, Kivan Shtatlitung dhe Beren Sat. Ndërko, pas 11 vitesh ata do t'je në një projekt të ri së bashku. Karal Kajbeder, se quhet serialin, ndonse nuk dihet se çfarë roli do të kenë dy aktorët. Kivan Shtatlitung është edhe një nga më të preferuarit e shqiptarve, edhe nga origjina e tij shqiptare, pasi siç ka thënë vet aktori, i ati ti ka prijardhje nga Prishtina. Aktorin e kemi parë edhe në seriale të tjera shumë të ndjekur, si Guzej Gynej, Kurti dhe Sura e shumë të tjerë. Ndërkohë, Beren Sat ka qenë protagoniste edhe në serialin Fatma Gyllë.